I riu driton Elshani është gëzuar shumë për urimit e kompleksit sportiv në vendlinjën e ti. A i thot sa i dhe të rinjë të Piranës dhe jo vetëm ka një vend të përshtatshëm tashmë për të kaluar kohën duke u marrë me sport. Po ndihemi në mënyrën më të mirë të mundshme, po kemi pas nevojë shumë, se nuk kemi pas kushte, s'kemi pas fush. Bëshim lojt e fusha e shkollës, aty hasim edhe probleme me drejtorin, me gjombat e shkollës. Po, kjo këta kanë bo mirë me iniciativën e disa trive të fshatit dhe me kryetorin vitin 2016 dhe tash jako jem këtu dhe ndihem për mrekulli. Në ceremoninë e përurimit të kësaj qendre rekreativo-sportive ishte i pranishëm edhe kryetari i Prizrenit Mitajras Kuka me bashkëpunëtor dhe banor të Piranës. A i tha se ky kompleks sportiv që do të mban emrin e Samidin Latifit, aktorit, shkrimtarësit, folësit e ish radio televizionit të Prishtines, interpretit, skulptorit dhe veteranit të UÇK-s, ofron kushtet e të përshtatshme që të rinjtë e Piranës dhe fshatrave të tjera të kalojnë kohën e tyre me aktivitete sportive dhe të ju hapën rrugë për të marrë aktivisht me sport. Faktikisht këtu i kemi dy terrene sportive, një për futboll, hendboll, në anën tjetër i kemi basketbollin dhe volejbollin, tribunat, të gjitha punimet janë kryer prej zeros deri në këtë, domthonë deri te shtrimi i asfaltit. Në anën tjetër kemi edhe tribunat edhe zhveshtore së bashku me banjot edhe sende të tjera për cilësi, pra është një vend ku të rritë të fshatit Piranë edhe fshatrave për rreth mund të kalojnë kohën në tyre me aktivitete sportive. Edhe shpesoj që edhe me këto terene do të ngrisim numrin e talentve të cilët faktikisht ndalin nga komuna e Prizrenit. Drejtoresha e Drejtorisë Komunale për Kulturën e Sport, Emilia Rexhepi, apeloi që të rinjtë të merren sa më shumë sport, fal përmirësimit të kushteve për zhvillimin e aktiviteteve sportive që po bëhen në këtë komunë, theksoi ajo. Razvojnë politiku opshtinë u vezi sportske kulture. Ne po vjojmë me politikat zhvillimore komunale për kulturë, sport, për përfshirje të talenteve tanë në fshatra e qytet. Ky kompleks është tetë bashkohor dhe uroj që sa më shumë të rinë të shfrytëzojnë ato. Na ovim terenima koji që služiti za razvoj sport. I lumë të që më në fund për e cotë këj projekti rëndësishëm për të rinjë të Piranës u shprehe dhe përfarsusi këti lokaliteti Skender Elshani, i cili tha se kërkesa për një kompleks të tili është bërë ish pushtetit në vitin 2016. A i shtoj gjithashtu se përveç kësaj qendre, jemi duke angazhuar që në të ardhmen të reaktivizojmë edhe klubin e futbolit Pirana, i cili ka funksionuar me heret dhe është shuar që disa vite. Nuk kem pas nevoj me shpërnësu, e ka qenë e gatshme, e këmë bërë një kërkesë ishë për shtetit të PDK-së atjera më të mujës, me njërën në këna provuë, kështu që pak është vonu kjo, për 2016, se në 2019 ka pas më prorru, po më në fund është arë i qëllimi, edhe na e bonim një fush, një teren, ku kemë të rritë këtë lujnë. Këtheni atë klub që dikur, edhe në kohët më të fështira për popullin tonë, ka qenë pjesë e ligave të pësurë? Po, në jena në procedurë atë arë i këthejmë klubin, KFE Pirana. Tashë kena edhe stadiumin në Serbisë më tashme shumë të bukur të marun, edhe këto të rejnë e tjera sportive, po së shpeti, mendojmë edhe me jena procedurat të rikëthimit klubit KFE Pirana. Pas përurimit të dy fushave për futbol të vogël, handball, basketball dhe volejbol, të rinjë të Piranës me njerë zhvillua një lojë futbolin në styre. Ndryshe, kostoja këti projekti ka pshume në 117.000 eurove.